αυτό δεν είναι εντελώ Un dërëmisht me qështën e dhejës, në ndalëmgjismë të turizmi, dhe një turizmi ri. Vesh turizmi të detit, kemi dhe një destinacion i cili është bërë shumë atraktiv, por gradet që si Korça. Por me gjitha Korça. Korça ndërthurur në histori, e ndërthurur edhe me një stacion në ndërtime, me gjera të reja, të kontestuara, me disa kula që kontestuarën si kula e këtën, por në fund fundit ato janë ndërtime që zbukurën qytetit. Ka ndryshime rrinësore, ka më shumë muze se sa edhe në Tiranë, kjo është shumë më shumë, ka serenata, por ka dhe një festë të madhe, e cila është festa e birës. Mua më ka të informuar vetë zoti Franë Sabelli, pronari i birës Korça, dhe më ka thënë si se dy lape. Unë ka vendosur t'ja them, dhe t'ja them në për njetë gojës, si një vajze më të bukur të dardhës e Korçës, por edhe të Korçës. Ka të thua në studio një mësuse të mirë njohur nga shpirti, më shumë se sa nga ajo që ajo rezaton. Ka të në studio nga qyteti i Korçës, mësues e ndërruar Arsinoi Kalço. Mi se mërë në studio. Përshëndetje Bejdo, kënaqësi që ndodhem sot në emisionin tuaj. Faleminderit. Unë nuk e kam vetëm tek ajo sepse ti nuk është kaq e thjeshtë, ti je një personazh kompleks. Jo vetëm që je dardhare, patriote e Teodor Laçës, patriote e shumë patriotëve të tjerë se intelektual. Mua më ka thënë sot një akademik që janë mbi 50 njës me titull profesor nga Dardha. Që është kjo Dardha? Ka tje buka? Atere, Dardha. Dardha është një fshat, do themi, si, qëto fshat tjetër në Thonjza, por që ka një karakteristik të veçant. Apere, ato e karakterizon pjesa e turizmit. Ka një natyrë shumë të veçant, gjithashtu dhe njërzit e do më thënë që... Që arrethojnë e që përbëjnë këtë që... Ka një kulturë, ka dhe dhe një tradit të shumë të veçantë. Dardha ka tradita të veçanta, duke filluar nga festat e ndryshme që bëhen, aktivitetet, ka dhe një kulturë shumë të pasur. E ka zbukuruar kisë blushi, dhe blushi dhe këto darës. Pa tjetër. Më kanë thënë që shtëpia me bukur në darës, se sa e familjes Kalços shtëpia dhe blushi. Në fakt, e Kalços e Zengos, sepse... Zengos, po. E patriotëve të mërë. Unë vinë nga... E po, antromaki Zengos, po. Unë vinë nga familja Zengo, nga një familje me shumë tradita dhe një kulturë shumë të hershme. Do të cilësoja dy motrat piktore Zengo, dy më të hershmet në Shqipëri, ato njifen për pikturat e tyre, të cilat mund të gjejmë tek këtu tek në Tiranë tek Galeria Arteve. Sa pikturat të motrave Zengo janë tek Galeria Arteve? Tani në shifër eksakte nuk mund. Qartë, po pavarësisht rruhet gjithë fondi i pikturave të tyre. Dhe në Muzeun Mesjetar të Korçës ne kemi 7 punime të motrave. Pra janë këto, Andromaki Zengo, Antoniu. Dhe Sofia Zengo, janë dy motra. Dy motra. Danë të lindura në 1913 dhe të ndekur në vitin 2000. Pra, i kanë jetuar të gjitha kohërat. Kanë jetuar të gjitha kohërat. Ato kanë studuar në Athin, tek... Në Muzeun e Arteve, të thikë. Pa tjetër, rjedhin nga një familje me shumë tradita dhe prindrit e tyre gjithashtu dhe gjyshrit, kanë studuar artet për ikonografi, piktur. Ikonografia është mbreti Dardhës. Sa kisha ka Dardha, se dhe s'ka përja ka dizet? Dardha ka Shëngjergjin që është në qëndër të fshatit. A kisha madhe me atë të banore e buku? Kemi shumë kjetrin që është në kryet të një korie fantastike me një pesash të mrekullueshëm. Shumë pjetri atje, dikur kur kam jetuar unë që kam qënë e vogël, festoheshe gjithmonë dhe mblidheshe gjithë dardharët edhe nga fshatrat për eth, dhe bëshe një piknik i math, me kitara, me serenata, bëshe shumë bukur. Tani, edhe tani, jo se nuk bëhet, por nuk është majo populata. Aja, nuk është ajo kërpusim për nëse. Mos është fajn se ka një kur dy vlezërit, bledi dhe pandi laqo, kanë arte të vëklani dhe si kur është zbehur ajo. Një respekt për matë për dy vlezërit ardhar, por ndikon më shumë dhe pjesë e migracionit. Qatë, jo, unë të flasë për të më thonë dy fjallë për Teodor Laçon. Në ndinë e lodhë dhe mbetet një nga librat më të bukur, edhe ekranizuar, dhe ajo nuk ka asë politikë për anda nuk ka zhë. Êshtë një figurë për Dardhën, është ndërë për ne që mbaj me imbrë të nësën kemi Teodor Laçon një nga intelektualet më të
Ka qenë dhe Ministri Kulturës? Ministri Kulturës, po. Ka qenë ambasadori i Shqipërisë në shumë shtetet botë, sa në fundi si ambasadori i Shqipërisë në Rusi, një ambasador shumë diritos. Koço Glozheni gjithashtu ka qenë një... Po, doktor i famshëm, kemi edhe, jo vetëm që ka emrin në maternitetin Tiranës, por ka dhe djalin Koço Glozheni që ka hapë një nga klinikat më të mira private në Tiranë. Unë do të më thuash një natë për vlezërit lasë, sepse janë mbretërit e serenatës për qarë, në gjithë spektakle. Unë shumë mirë nga afër nuk i njofë ata, thjesht unë njofë nënën e tyre, sepse edhe gjyshen e tyre. Shpia ime ndodhet kashi shpis të të nënës dhe të gjyshes të vlezërve laqo. Njërës shumë të prekulueshëm, kam një kujtim shumë të bukur nga nëna e tyre, nga Ndira, në nëjë. Ajo dishtë parakohë, edhe ja bëjt gjitha ndere të Teodor Laço, unë kam qenë prezent, kam qenë praminë. Një amuritu me kushërin të tyre, me gjithë. Êshtë dhe një homaqë, bëjnë, edhe në nësë pandit edhe të bledit, edhe babajt të pandit edhe të bledit. Dhe më vjenë mi që a bërë një vajzë dhe i mësuse nga Darda Kocës. Arsinoj, i thamë më sa bëllu, më ka marë dhe më ka thërë që ati që kam bërë unë si gjithë në Kocës, më ka bërë përëndia. Qëfar të vërtet e ka të Festa e Birës? Tani, Festa e Birës është aktiviteti që e kryojnë vetë. Është pjesa e të ngritur e të ngritur të një date historike të një që. Dhe kjo lajmë ka qarkulluar ju vetëm në Shqipëri, për mbarë gjithë trevat e tjera. Shumë tuaj e kanë frekuentuar këtë fest vite me radhë dhe kanë bëjtur jashtë zakonisht të befasuar dhe të kënaqur. Pse është magjike Bira e Korçës? Po sepse vetë qyteti i Korçës e bën magjike dhe njerëzit. Ndon, nuk mund të kuptoj diku çfarë pa pir një gotë me birë, don, më duket sikur një racë re, një racë gjermanësh. Birën e pi. E pi birën sepse ka lezet në Korçë. Është natyra e tillë që e thekson më shumë. Pa ta shikosh, ka ndryshuar koncepti i turizmit. Korça nuk është si qytet bregëtare që ka turizm vetëm në verë, por ka turizm gjatë gjithë ditë. Sidomos në kohën që bie dorë në Darë, apo bie dorë në Skopoj, apo në... Ne kemi pistën e skive ati, që është domosdoshme që turisti do vi dhe do bëj skin, do bëj atë aktivitetin e ti, do kënaqet. Bora është pothuaj se deri në muajin mars. Mars është e pranishme në pistën e skive, sidomos sepse pjesa atje është një vend që nuk e zë shumë dielli dhe kjo është mirë. E bën gati të ngrihet borën edhe. Ju dini që jo nuk di. Po kur kam qenë vogël kisha një slip të vogël dhe me atë rëshqisja. Po ta shikosh që avoni ka bërë ato novelat më të bukura me slitat e rëshqitë, dhe ato që ka qenë mjek i madh, që ka qenë një nobelist, një shkrimtar i madh, pa përse që ishte shkrimtar rus, pa ishte shkrimtar i Kolbocës. Dhe gati ai si Darda, ishte ai qyteti ku... Unë kam kaluar vitet më të bukura të fëmijërisë në Dardh, kam shumë nostalgji për ato vite. Dhe i kujtoj gjithmonë, me të vërtet janë... Një Dardha nuk bëhet kur Korçat. Kur, unë jam shumë krenare dhe edhe gjithë, ku do që shkoj dhe më pyesin, nga je, unë nuk them jam korçare, por jam dardare. Ka një shprejë në Korçë, që gruaja duhet jetë burrë në rrugë, zonë në shtëpi dhe mësuese për fëmijët e saj. Më argumenton këtë? Po, sigurisht të treja ndërthuren me njëra tjetër. Pse thonë një korçare hajtë falë, se që ka ndryshë korçare... Sepse, është një anvise e përsosur, korçarja. Është një anvis. Gjithashtu ka dhe një edukim profesional në lidhje me familjen, me fëmijën e saj. Por është edhe burnesh. Ka burë në rrugë, është shumë gjetur, edhe si thani, është burë në rrugë, është zonjë në shtëpi, edhe mësuse për fëmijët e saj. Pra, të treja këto mështë. Është janë të ndërthurur atë treja dhe janë shumë të vërteta për një rrugë. Përse keni gjitha të komandim gjitha të autoritet në burin, ose gjitha të... Jo, po shumë, nuk është e vërtet kjo. Thjeshtë, ne përpiqemi, femra korçare, ka atë formimin e saj që buri do duhet ta respektoj, se është e tillë, femra e korçare është e tillë, që duhet buri, jo se duhet imponohet ta dëgjoj me dojmos,
por thjesht ajo ja imponon. Ajo ja imponon, ajo ja imponon atë. Është një bashkëshortë veçantë. Po të shikoj që gjithme e turizmi në Korçë, apo në Pogadec, apo në Darë, është sepse ati gatuhet ndryshe. Ose gatuhet tradicionalisht. Cilat janë disa gatimet e veçanta që bëjnë? Gatimet e gatimit, unë do të thoja është ajlakrori me dy peçi dhe një me mesaj. Në thot ka tërë nektari, që në majime, nuk bët në dyreku dhe ajo, thot që që bërë një në tiranë, bët në dy peçi. Ajo është fantastike. Mund të niset një turist, mund të niset apo së të fat nga Tirana, vetëm për të shijuar një lakror me dy peçi mesaj. Është një gjithë karakteristike. Më ka thëmë që vend Lushja ka bërë atë në obor, ka bërë atë të saqë. Ose të gjitha shpit. Të gjitha shpit vazhdoj djene ende prej guri. Ma dje unë, kur u promovim i në qimë vjetori të temelit shkollës në Shqipe, unë atë ditë këmë shijuar lakrorin me dy peçi dhe jam kënaqur. Ma ka bërë një zonjë dardhare dhe jam kënaqur. Qështë gjithë vjetori shkollës Shqipe? Për asyri sepse deputet e Partisë Demokratike Zoti Valin Duka ka thënë që shkolla për Shqipe është atë në darë. Ju lëshuan atere Rudolf Marku, ju lëshuan njësë të tjerë se ishtë në vitet 95, kur ishte ende fillimet e saj. Ndësa sot po formësore, për si u festuan qënë vjetori shkollës Shqipe të darës? Atere, në qënë vjetori shkollës të darës, jepë darës akoma një prioritet më të madhë për të... Për si destinacion turistik? Destinacion turistik. Një emër, një kulturën po e po që e ka pas, por gjithsesi është ajo pjesa që ka këtë periudhë kohore 100 vjeçare, që e bën akoma më shumë dardhën për të dëgjuar, për të vlerësuar. Si mësuese e ciklit turistik aty të fëmijëve, se ato të cilëmat të fëmijëve janë gati si të lëndishëve, dhe animacionet të veçanta. Si shikon shkollën e dardhës? Unë kam bërë ABC-n atje. Kam bërë ABC-n atje dhe me këtë rast përshëndes mësuesën time të fillores, Donika Keren, një mësuese me të vërtetë e veçantë. E falenderoj shumë, më ka dhënë shumë të kuptoj për jetën time. Atëre shkolla e dardhës ka pasur mësues shumë të zgjedhur, shumë të talentuar, me një agent të mbushur plot me kulturë, me sepse të tillë kanë qenë brezat edhe më të hershëm që ja kanë dhuruar dhe brezave në vazhdim. Në unë në duhet të kalim e pak politikisht. Kam parë në stafin e zhëtë Niko Peresh, dhe në betë qefi, kam parë në staf, dojnë një dardhare, dojnë e aspekton, dhe ndërën dhe atë, dhe në zhëtë Niko Peresh ishtë një politikan, i cili ne kemi respektin të matë. Më thëmë që nërë vetëm lësërinë dhe po dojnë, jo, kam marë edhe Alfred Pezën, edhe Pjerin Drejun, edhe Risa Shlopalin, dhe Brendi Kloshin, Vasili Kajusin, janë pa fund. Ja dhe tyja si pjesë e stafit Niko Peleshi. Jam shumë e lumtur që bëj pjesë në stafin e zotit Niko Peleshi. Ai është një figurë shumë nderuar e Korçës, është krenaria e qytetit tonë. Dhe me të vërtet që... Një ka blitë sakrifica dhe rëndë, absolutisht, unë nuk kam asgjë me bindje politike të diskutojë, edhe të një mësuese, po edhe të një intelektuale, se të një thelë dhe intelektuale. Ja, blitë të punosh për njërës e një ka peleshi. E kuptova. Janë bërë disa ndërtime në Korçë, të cilat edhe janë kontestua. Si nga ste, qëfar të metrës e këtare dje pozitive ka kula Korçë? Për mua, ka plot që thonë... Se unë kam lënë hapsin e nevojshme dhe në krizis, apo tjerëve që të thonë në opcionet e tyre. Ajo është diçka e veçantë në qytetin e Korçës, pavarësisht se ka pasur komplekse nga disa personat të tjerë, por për mua është diçka e veçantë dhe e bukur. E për në qytetin e Korçës tjeti veçantë. Më zëllë dhe Mr. Kregi me një diskutuar shumë, ose Korça ka shumë, ka pedonale, ka... Ka pazarin e vjetër. Ka pazarin e vjetër. Në pazarin e vjetër ti shkon të pish një kafe, apo një pje freskuse, nuk e di çfarë, dhe ti atje gjen një serenatë bukur, gjen një natë poetike,
që jemi një... E disë me tha dhe inkluzivit para të litës. Ta, ju përmetarë tha, të gjitha këngë të e përmetit, ta, gjenuj, burimi, gjendashuri, gjenqyta. Të gjitha këngë tonë, tha, nuk ka dashuri, nuk ka asgjitha papije, tha. Don, po të shikosh ta piva një godver, piva një godver, piva një godver, dhe masaj vazhdo serenata. Qëfar e s'kjo lojda shurje është? Se ju e nuk e kini asë me birën, e kini me verën. Atere, vera influencon të shtë pak në të pjesën e... E shpirtërore, e don, ka lidhe me gjakën një erëzorë, me alkimin një erëzorë. Të ndjesh ndryshe. Të ndjesh ndryshe. Përse ka këndoni ka shumë bogadecin? Don, e kam mërej që, ko t'ju skoqarë, ku e ke kënaqësimi të madhe e ke afër shtëpisë dhe të Pogradeci? Qa ka dhe qanë Pogradeci? Pogradeci është pjesë e Korçës. Është pjesë e Korçës. Ju e kërani një lagë të Korçës. Po, është pjesë atonë. Sa një që përbate dhe rruga të Korçës? Pavarësisht, Pogradeci ka një... Ka dhe ajo një turizm të shkëllqyre. Të veçanë. Turizmi ati është unikë. Filonë Pogradeci dhe mbaron në garë, mbaron në natër. Ju punoni në një sektor delikat, prishti njerëzit. Si respektuar një halët e njerëzve e seniori kërës? Unë përpichem të bëj maksimumin për të zgjidhur çdo problem qytetarit, punoj në postën e Korçës, jam në çdo moment me qytetarin, në kontakt me qytetarin, si që thash, përpichem të bëj maksimumin dhe besoj se ja kam arritur. Pra e ke fituar ato zemën, sepse duam zëllam një para shikoj shqyrimin për shkjeri, a si nërë, para shikoj shqyrimin për shkjeri, është një film, një nga filmat në bukur që shtetja Amerikanë, zana film, apo autoritetin e ti e vendosin përmet atyre për shkjerve, që atyre vullve, gati për shkjeri dhe luftove. është një punë e madhe, punë e vështirë, punë e postës. është një punë e madhe. Dhe punë e përgjithsi. Dhe punë e përgjithsi. Do përgjithsi. Dhe akën të alba. Besoj se po. Dua të më thua, Arsenoj Kalco, Arsenoj Zengo, apo si të... Zengo Kalco, atë. Zengo Kalco, po e quaj njëve, është dhe bukur. Cilat libra janë në atë rafshën tëndë? Tani, unë pjesën e arsimit e kam bërë në Greqi, kam baruar arsimin e mesën në Greqi, dhe këtu kam përfunduar studimet e lartë. Studimet e lartë, për cilë? Anoli, po. Por do të më pëlqeni shumë të drejtora gollit, sepse është edhe pjesë e... E keni pjesë të devot, të keni pjesë. Ismail Kadareja gjithashtu... Këto, danë, njafton, nëse, se, nuk do në dojmë edhe Koci Petriti. Se për të ka, Koci Petriti ka një përgjët në mërkullusme. Ke qenë Voskëpoj? Pa tjetër që kanë qenë. Se, po të shikosh që të gjime nga Voskëpoj, atë nasi lejës, njëri me njëtë. Ka që një qytet, që ka super qytet, qytet modern në vitë në sekullë në 17, sa një zjarë e shpëndau e qoj gjysmën në Berat, gjysmën në Divjak, gjysmën në Korç, ku nuk e qoj, gjysmën në Greqi, se parë se zethe në Armamitës, sa ta e Voskëpoja, të iku nga një fatkeqësi natyrore. Voskëpoja dhe Voskëpoja është epicendra e Korçës të themi, ka qenë dikur, qyteti Voskëpoja ka qenë pas taj është bërë Korça. Voskëpoja akoma më shumë është më e pajisur me atë kulturën dhe me traditat në të ershme, me kishat e saj të vjetra. Me atë konfiguracionin, me gjyzet kishat e saj, me pisneskive, me historin që afro, me ikonostasit. Dhe po ta dishë, në të gjithë kohë që ikonostasit... Arkitektura e saj është të vjetra. Nikola Zemrati e shumë e shumë të vjetra. Po të shikosh që të gjitha ikonostasit korçare kam nga një formë të buku. Që shkjo muzë ka që bëj lande piktura? Se le Andromaqi me... Po, kam dorë, me të Zengo kam dorë në... Kam lëmgjurë, jo kam lëmgjurë, kam pikturuar ato, kam pikturuar ikonat... A janë të bukura femrët korçare, kanë motive femrët korçare, apo Vangjush Miua ka pasur drejt në mënyrë absolute, kur na ka dhënë të verdhën e Korçës, gati si e verdhë Van Gogh. Ka pasur të drejt Vangjush Miua. Ka pasur të drejt Vangjush Miua. Mos ka një merak për ta përlidhën shumë përsa interviste? Atere, unë do të shtoja për dardhën një referent vogël të një këngë, që ne ja kemi dedikuar dardhës, dhe me këtë do të ambyllë. Atere, ne praeja të jeja në dardhën e bukur, në pyjet e gjelbra do të gjish dashuri, në burimet e pastra pi ujë nga dalë dhe zemrat këndojnë për dardhën e re. Ska më bukur. Unë nuk e vjen dyshim që ti të befason në studio, që ti je një personazh i kompletuar, që ti je një personazh i veçantë,
dhe është kënaqësi që është sot. Falenderoj Bedon, kënaqësia gjithashtu është e imja që ndodhem sot këtu. Falenderoj shumë për ftesën. Dhe faleminderit edhe pra që më ishte, ishin gjëra të mëdha. Falenderoj. Të nderuar tërësi plus, ishim në studio me Arsenori Zengo Kalço, sepse janë Andromaki Zengo, dy motrat dhe Sofia Zengo, dy pikturat e mëdha të cilat kanë lënë shumë piktura në Muzeun e Korçës apo në Galerinë e Kombëtare të Artëve në Tiranë, janë asile të kombi. Ato kanë edhe një mbes, ka të mërkullueshme që në kësha studio. Falenderoj. Falenderoj.